Pa e tybën përshkoj mosafir kërkon heq, mosafir shpiteme jam. Po hoa po pi po rrje, ditën e mirë. Po është ndek shkoj. Dorsum në i venë që së boqarë, pa shku se tybën shkoj kërkuna heq. Ski që shkon, se sot kush kështet erë me hangrë, mbo një kohra një rektinë. Së po dojë se mosafir. Pa i firë që ta familje ngusht. E mori nusën, dën orën Vërzhan, dën Bazlov, dën Arlan, kush ka nusja të shpia, fika dhe vetën me 2-3 koshe. A këtë në ka posë dorsëm, ka posë nirkë. Të është vetën bo, tete në hongër kulloqë i nusës, të shtunën në shkua. Kanë hongër dorë kroshit, të dhjëve një qua kanë hongër një shkua apet, kanë hongër kaftjall, kanë nejt, kanë hongër fil, një shkua kanë morë nusën, një orë me nusë, këtë kroshit në u datë mërëna, kanë hongër dorë, u dha morë pash natën e mirë, te je i thiru njësën kulesh nusës, aja familja ngusht. Jo në thirë, tak. Ata atjetë të dha morë natër e mirë, fale me neshtë në shkuë, nesë të ordhë. Sila, e kanë honë kulloqin e nusës, aty kanë honë bakshishtë e dikur shka pak a pak. Pa por, ali qka, u dha morë për hajkët, në dha morë për hajkët, edhe u di që u morë nusës. Sëdë, kuqeqë. Që shko ku në e betu shpesën, si a bukush bukën. Asja dhe gruja, asja dhe vlovë, asja që hajtë atjetë. Që atë e hani gullash, që A këtëre këtëre e kanë gatu dhe këtë kanë gatu bukën me gro. E kanë bo qërbën me kazonat u zi e burrat. Me anë, me fjendën fje dhe e sënë bukore dhe kanë bo dorshën dorshën. Sëtë shko që aty ta gjulli gullash në kofe, nisër që aty ta le janë i shqiv me ujë. Dash hen, dash pijen, dash bo qka duash. Jo, bje, jo. Heq, mos afer, mos kohas, dorshën mas heq, zdo dit ma keq. Shqiptari shtet. Duhet s'ka pos kur. A njeve. U gojt në hoqë tuta, në hoqë naj. Na hangërdhesim, me vaznije, me kojshije, me fjendën fje, me flishnije, me groje, me qike, me fjendën fje, në ka hangërdhesi, a dhoj bërtajrë. Bërta është të morë në asjet njeve. Ishtu. Këtë shkoj shtjera shtjete, shkoj një bjën fejnë aty, në ka 50 euro pantel të qkymë. Të hongë të dreqit, të hongë të me bobë e me nëmë. Dhe në pazot, këtë, të lëllëllëllëllëllë, kishë më që kaqë. O, të hongë të dreqit, oj, qyqe, oj, qyqe. Ljopa, ljopa, ka bishën e mdo vetën, këtu i ha dreqit, të tërët dënë të lëllëllë, me vazip të hongë të dreqit, me bobë e me nëmë. Rëplone, rëplone, pej, tu shko në Amerike, kur të vje stacionin, në ore zhrypa atë, edhe këtu, dhe pozikë në stanit. S'po merë kelkush, po s'merë kërkush, jo. Do të mi mojt vetën, mi rujt vetën, mi vesh vetën, mi mshirë gojnë, mos me furë qka mos, mos me posi këtë gjupë. Me kesh hollë këtë gjupë majhë. A njeja, se marë asat qka përveshin femë në tëjnë, që është përdollin gjote. Ma pusi me thonë të martë moje vetën, a me në, a i dhe marë pe bobe dhe pe naune, se dhe mu pe asje. Pe vlalbre pe. Kemi marua, heq. Po do të mirë me mojtë vetën, me mojtë trupin tonë, veshën, mothën, fjallën, për një në jo. Mos me kesh holku me ty. Nese më më folë, se adime që përbi fjolla. Me di që ka me vesh, me di që ka me full, me di që ku me shkue, me ko për ecë. Sëtë. Nuk e di, jo, nuk e di. Nuk e di, për që shto, Me thonë, po shëh jeshillak, jam mirë jo. Kolleri, është dojdore mirë, vesh po, moth po, kerre, shtruj, mlluj, televizura, telefona po, me mojt vetën që shorani. Veshëm matët, tap, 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 tap.